Përshëndetje, mirë mëngjesit të gjithve dhe mirë se ardhët edhe sot në këtë ditë të mërkur. Mesi javës lidhisht mund të themi, sot më bot duket se ka fillu paraditja, ndonë se ende është ftoht, por ne po shpresojmë që së bashku me ne me programin ton, do ta keni më ngrot. Shumë çka do cilim sot tek ju, por para se fillojmë lajmet kryesore të ditës së sotme, spori dua ta prezantoj edhe sot. Kemi Mirë Soadin këtu, pjesë e Barbari Restoran, në kuadrë të cilit do të bëj sot një gates, se qëfar do të cjellë sot Mirë Soadi, do të dëgjojmë se qëfar përna thot. Mirë Soadi, mirë se erdhe. Mirë se gjitha, atëhere përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit 21. Sot kemi vendosur që t'i gatuajmë dy pjata, njëra është pjata e parë dhe tjetra është main course, do të pjatë kryesore, që i kemi në restorantin tonë në Barbari. Atëhere, pjata e parë është një risotto me porcini dhe tartuf fresh, gjë që e kemi këtu tartufin. Ky tartuf do thot vjen prej fungo off, i cili e bën gjeqen e saj në malet e tona. Gjë që kena folë, po fix. Kena folë edhe në emisionin e kaluar pak për tartufin. Tjetra do tjetë në... Nuk të përdorni më tepër për më duket, sepse po e potenconi, është heret. Në restorantin tonë e kemi si bazë. Do thot kemi 4, eventualisht 6 receta që gatuajmë tartufin e freskët. Kë nuk mund të quhet që është tipik i freskët, por është shumë i mirë edhe mira dhe fati jonë është që gjindet në treva tona. Nuk e importojmë për vendeve të tjera. A shumë i kërkum, përderisa e keni menu të vazhdueshme? Është i kërkum, pasi që tashti edhe njerës po dëshirojnë që ta konsumojmë një produkt të tillë. Qa ka të mira për i ti? Ka shumë vitamina, ka vitaminën D, vitaminën E, po se do në hekur. Gjithashtu, pse i përket pjesës e shijes për shijen time, është shije unike, që unë nuk e ndroj me asë një gjë. Edhe që nga njërë për dimër në bazë vitaminove që po i përbaj. Po, sepse kem tash mungesat e djelit edhe kështu dhe duhet t'i marrim disi vitaminat. Pjata e dy do t'jetë një filet tovici, të cilin e bëjna me verë të kuqe, verë në kuqe e reduktomi, deri sa të alirojmë të gjithë alkoholin, shtë që mund t'a përdorim të gjithë pa asë një loj problemi, pas e liron alkoholin e ti, ajo karamelizohet me mjallë dhe me kanelë. Qka ka qëtu? Këtu është tartufi krem i përpunuar, gjë që e përdorim në pjatën tonë për t'i dhënë më shumë shije apo më shumë aromë pjatës. Do të kjo shkon tek porcini, do të të risotto. Tek risotto, po. Kjo tomatin? Kjo është domatin e freskët, këto jenë fara pishet, të cilat i kemi kaluar në tiganë. Jënë gjysme të vëra dhe pas taj do e kalim procedurën tjetër dhe këtu. Kjo është rozmarin dhe kjo është trums. Të dyja të këto bëhen në treva tona, do të bëhet kultivimi tyre, edhe i kemë si bazë në receta tona. Do të rozmarin i shkon më shumë për gjanat e tokës, ndërsa kjo tjetra më shumë për gjanat e detit, mirë po shkon edhe të pjatat e para, të pastat e risotët, pas një loj problemi. Po, me qka do të fillasht sot? Sot procedurën e parë do filloj me një filet uvici, pasi që risotë dëshiron që në atë moment kur të bëhet dalja e produktit në pjatë, direkte të bëhet edhe konsumimi saj. Mos lihet fare për arsye se amidoni mund të lirohet direkt dhe pas taj ngjitet produkti njëra me tjetër dhe nuk bën, ftohet. Kështu që do filloj me një filet uvici që do të karamelizojmë salcën me mjallë dhe kanelë. Pra, pas kësaj, pas taj do shkojmë edhe me risotën të cilën do e shrifni edhe përgaditjen që do e bëjmë ne prej fillimit. Po, atë do të përpiqemi sepse duket më interesante përgaditja e saj. Mirë, fileton sigurisht e fillon me vaj, e ketë marinume? Së pari, ne e marinojmë vetëm me piper, e bëjmë fërgimin e saj në tiganë, varësisht prej klientit si e donë. Mirë, po, kjo receta jo në zakoni shkon në medium. Hatë filetovici medium, pasi që reduktohet edhe mishin në verë të kuqe. Kështu që në varët për kërkesës i klientit, po pikës pari do fillojmë fërgimin e saj në tiganë, me pastaj do e vëjmë dhe ngrofjen e salcës, reduktimin e saj, dhe do shëqërohet kështu në pjatë. Pastaj shëqërimi apo gjera tjera të cilat shkojnë me të në varët, këtë prej dëshirës e audiencës që mund të abëjnë në shtëpi apo klientit varës i shpeti. Mirë, sa të tërë, fillo pra të, më spengoj tani në fillim të punës, edhe në ndërpo të të shojmë procedurën e përgaditjes. Pa tjetër, falënderit shumë. Që, me gjitha, se të ishë në fështirë me gjithë. Me qene, me zdi shka. Po ka këmë mërëna. Këto e këmë. Kam qenë një më spidel gozi. Kjo, faktikisht, nëse lëjmë në ambjente e këtu të mbyllura, liron atë shumë një loj terës, sa që problem është edhe me qëndru. Me qëndru. Ambjente.
Kështu që pak më herët e pata në makinë kështu edhe tash. U mbush, a? Edhe këto pse po guxoj me hop. Besoj që merita pak më herët të ka pyet se çka kemi me pas sot edhe çka kemi përgatit. E di që kemi shumë gjona përpara. Po. Kapja fillon pi fundit apo pi fillimit? Pia filloj prej fillimit, okay. Deri në fund. Deri në fund. Atëherë ne sot do e gatujem pikëspare një filetovici, apo biftek, si që edhe cilësot e këni. Është filetovici e cili reduktohet në salcën rosini. Rosini është vere kuqe, e cila karamelizohet me mjaltë dhe me kanel. Pak më herët unë isha dhe e mora këtë filetovici, gjatë që javë propozoj të gjithë audiencës, dhe gjithë ata që na shofin për shpit tona, që të ikin dhe të shofin ku ata dëshirojnë ta blejnë mishin, ta shofin më pari për punimin e saj, se si bëhet nxjerrja, ndarja anatomike, si bëhet thërrja e lopës, gjë që është shumë e rëndësishme ta dim. Pastaj sa lihet lopa që të kullohet. Dhe tjetra është që si do të bëhet ndarja anatomike, do vakumohet dhe të futet në shok friz. Sepse tek ne është një teknik, ndoshta mund të them e gabuar, ka ona profesionale, gjë që thuhet që nëse ti e konsumon mishin e freskët, si ta thersh, menëherë. Menëherën është i mirë, s'është i freskët. Mirë, po s'është i freskët. Mirë, po kjo është teori e gabuar. Do të thonë duhet me pushu. Duhet patjetër ne që ta lëmë, ta bëjmë thërrjen, ta lëmë që të kullohet lopa, me pastaj ta bëjmë ndarjen anatomike të lopës apo të viçit në vardh. Po. Për kasir çakim dhe ta futim në shok friz. Mbasi të qëndroj për 48 orë në shok friz, duhet ta nxjerrim dhe ta lëmë që të bëjë shkrijen graduale për 12 eventualisht 14 orë. 14 orë. Më pastaj e kemi gati që ta përdorim. Një veti tjetër gjatë kësaj periudhe është që gjatë shokut kjo arrin që ti mbyt indet, ti vdesin indet dhe mikrobakterie, se kjo ka mikrobakterie shumë. Shumë. Gjatë që ne duhet gjithmonë të kalojmë në këto teknika të ndryshme. Unë nuk të informacione, besoj që mjaftoj në shkuzë me ditë që si me e kërku. Ne në vendin tonë, për fatë të keqë, kemi një munges gastronomike emisioni, kështu televizemi përgjithshëm, pasi që mendoj që klientë tonë duhet të adinë se ku dëshirojnë që të shkojnë të honë ushqim. Shembull, unë në restorantin Barbari, iki vetë dhe e zgjedhi mishin vetë. Gjë që kam me marrveshje me furnitor të ndryshëm, për shembull sot ma ka sjell këtë mishtoria gazi që e falenderoj shumë që e bëjnë një punë profesionale ata çuna, që ne duhet t'i qëndrojmë mbrapa dhe t'i përkrahemi edhe nga ana televizive. Dhe kam ikur vetë dhe e kam marrë dhe kjo është një filetovici e çumshtit perfekte që ne do e gatuajmë pas pak. Bukur, si është procesi, si do të filloj? Procesi i saj, së pari ne do e bëjmë fërgimin e saj në tigan, në tiganin e zgarës, ku më pastaj do e bëjmë shuarjen me verë të bardhë dhe me buter. A, kjo është vera e bardhë, apo? Po, vera e bardhë. Vera e bardhë do të thotë për ata që nuk e konsumojnë, do të thotë nga ana profesionale mund ta konsumojnë për arsye se e liron të gjithë alkoolin. A mund me zaventu me diçka tjetër? Jo. Po, mund ta lënë vetëm kështu, normal, mund të mos e përdorim. Mos e përdorim hiç, fare. Sa për këtë pjesës alkoolike, nuk është nuk çon fare peshë sepse e liron të gjithën. Okay. Do të thotë kur bëhet lirimi i saj, e liron të gjithë alkoolin. Me pastaj shkomi me buterin apo gjalpin, që ne i thojmë kështu. Arsyeja që ne e hullim gjalpin në fund të pjekjes është që të mishi lëngjet e veta të mos i liroj jashtë në pjatë. Do të shtanë do vena që ne kemi ikur e kemi parë që në pjatë del gjaku jashtë e ke parasysh. Po, ajo është gabim pasi që nuk është bë mas pari kullosja mire e mishit. Mishit, që do të është procedurë dhe tjetra është kjo procedura tjetër që ne do e bëjmë pas pak implementimin e saj do e shuaj me buter, gjë që lëngjë që i ka do i mbesin brenda dhe nuk do dalin jashtë. Dhe mishit do tjetë shumë i mirë, do i ruaj vitaminat, proteinat, gjë që ka shumë proteina kjo, ka proteinën B13, ka hekur, që shumë e rëndësishme për neve, dhe mund të konsumojmë pas një lloj problemi. Pse jo, ja vlen gjitha këto vitamina mi përdor me një racion. Pa tjetër. Me një përkujdesje nga Mirsadi, i cili është për një me profesionista dhe spjegimin e ti që e bën. Ne në... Ju bën me ditë se, po. Që ishën detajet ma shumë. Na vishë shojmë me sy, po zakonisht edhe detajet nuk e di. Neve këtu na interesojnë shumë pasi që duhet ta dim se çfarë po hajmë. Normal. Kjo është shumë e rëndësishme. Sa i përket jo vishë mungi. Po, edhe kjo është gabim. Apo, edhe kjo është gabim. Ne gjithmonë punën e darkës e lojmë kështu. I hajmë bon. 2-3 pjata pasull, apo kupton edhe mas pasullit i him çajit, deri kanë ora 9:00 edhe të natën këtu. Edhe pastaj veç rrotullon me ona tonë. Kjo është gabim. Ne drekën duhet të hajmë fuqishëm. Me ngjesin lehtë. Me ngjesin lehtë dhe darkën duhet të hajmë lehtë.
As darkën jetë mësë mjohër. Në basë orës 7-7 gjysë, ne nuk do të konsumojmë darkën. Pare, po thuaj se ushim, pasi që nivelli i lëvizjes së trupit njerëzit është më i limituar. Edhe tretja është pak më e vështirë. Ikën lëviza, po kupton, dhe e bën tretjen, që i duhet dikon 5 eventualisht deri në 6 orë që ta bëj tretjen. Kështu që drekën duhet. E çfarë sugjerimi kena jap sot, ha? Bravo, mirë sot. Na duhet to, edhe pse na është shumë i calli i din, po ata që se din, pse jo me na. Pse jo, un për atë tash edhe më herët që ne duhet të angazhohemi që të bëjmë edhe emisione të tilla që të informojmë klientelën tonë lidhje me procesin. Faleminderit Mirsad për momentin. Kuzhina, shefi i kuzhinës. Thashtë po folë, po që kuzhina, zë po të një gjenis më folë. Në këllisë edhe me hecë, po në në gje. Hecë po plasin. Hecë po plasin. Hecë po plasin, veç po e shiojmë, po e nuhasin njerë aromën e mandej faleminderit. Ska gjë. Atëhere, këto e kemi mbaru, e mantukimin e pjatës. Kjo është risotto me këpurla përçini, këpurla champion dhe tarto fresh. Risotto do të thotë gjithmonë në fund duhet bëhet lidhja saj dhe duhet të lihet al dente. Për arsye që ne në italiano al dente ose si ta them kështu jo shumë e zier. Okay. Dhe i them klientëve tonë të dashur që na vizitojnë tek restoranti jon Barbari, që kur dojnë ata të degustojnë një risotto të tillë dhe kur unë si shef ekzekutiv ja dërgoj risotton në tavolinë kështu al dente, mos të thet ai që ma ke bë pazi, sepse mu së më kushton asgjë dhe 2 minuta ta kaloj procesin e zirës. Po thjesht, ne kujdesmi për anën organike të saj, të trupit saj, sepse nëse liron të gjithë amidonin, orize, atyre mund me pas irritime në stomak. Kështu që ne gjithmonë lojmë al dente, që ka ona mjekësore të jetë, të jesh okej dhe mësë kesh qëtësime të nërëshme. Mësë më të mënu, që thonë ka ona mjekësore popullore. Lukëse. Atere ju, lirish degustoni, kështu që Abaz ishë nosh në jarë tjetër. Abaz, mëse dje ka da dje qëmi me kështu, e sot s'ka me degustua, ja si gjo. Faleminderit. Kjo është pjata e parë, apo? Po, kjo është pjata e parë, dhe si sa të bëni një degustimin e saj dhe vlerësimin, unë po vazhdoj direkt me pjekën e filetovicit. Që i ke gati, vetëm që vetë se e kom gati, vetë që më duhet të mjallën në ngjyrën, me bo shurjen dhe pastaj me bo vendosjen e pjatë. Mirë, ta shumë edhe të tjetë procedurës. S'kisha aprovën, dhejtë që më ullë. Që e provove të regullë është, na? Unë dhe të... Mjafta. E kina alon që ashtu... Në ka pagu mërë, ta arrova në kalbu. Po sa të ngrofë të tigani, vazhdojmë direkt me procesin. Në ka në odmë atë modë. Shme, shme, shme. Bravo. Me në falë. Shije, se s'përshije, po prazë, po gotum të ashtë. Kjo është pak al dente, ndoshta si shije parë, mund pak me thonë, ndoshta s'është e zirë, po thash, është shumë e mirë është për edhe pastat, do të duhet gjithë mund t'i konsumojmë al dente, sepse ka sasit madhe të vezës dhe një dhe cemola, kështu që nuk gudzëm t'a kalojmë gjithë mund. E karamëdoj pastat, në shumë shpesher njerë që i përgatisin edhe me ve. Për shambull, makaronave, ve. Edhe ve. Po është një recetë kështu originale carbonara, që e quajmë ne që tek ne bëhet gjithmonë improvizimi i saj, që e ka si bazament vezën, gjalpin, parmezanin kështu. Mirë po. Ajo brenda ka ve. Po ka, brumi ka ve. Është, mirë po gjithmonë ne nuk tentojmë që ta teprojmë kështu me sasi. Gjithmonë i koordinojmë senët me gramazhet jemi okay. Kështu që nuk është që e na gramazh është që tahminin e kemi. Na tahmin. Po, mirësia më të shitoj. Tahmini. Atëherë derisa të bëhet skuqja e mishit nga njëra anë. Kemi gjatë që po presim, okay. Shumë shpejt bëhet. Për 4 minuta besoj që e kem në rregull se nuk do e bëjmë pjekjen. Do të thotë se ne kemi këtu që i përdorim një 6 lloje të pjekjes. Gjithse janë diku në afër 22 lloje, po ne i përdorim këtu në restorantin. Nga minimumi deri në maksimumi që guxon të pishet ky mishi. Ky është minimumi 4 minuta, a? Po, faktikisht varet prej llojit të pjekjes. Temperaturën 69 gradë e don 6 minuta për me qenë medium. Mirë po, ne gjithmonë filetën e viçit mund të konsumojmë dhe tartar, krudë. Do të thotë i pa kaluar në procesin e gatimit. Mirë po në sasi të pakët, pasi që ka skleroz dhe mund të kesh dhe i irritim. Njerës që kanë kolesterol apo njerës që kanë është një kaq me diabet e gjona tjera, nuk preferuat me ngrënë ma shumë se 80 gram në javë. Kështu që ne të tjerë deri në 400, eventualisht 450 gram preferohet me përdor pas ndonjë problemi. Po duhet kemi kujdes që ta preferojmë gjithmonë pjesën e filetoviçit apo biftekit, siç i themi këtu. Sepse pjesë tjera kanë shumë yndyrna, do të thotë kanë shumë
si me thonë, ka një ndyrë më shumë. Ka një ndyrë më shumë edhe vjam. Vjam. Ka më shumë vjam edhe është keq, të bën keq për zemër dhe për njerëz që kanë. Edhe mishi kur ka pak vjam dikon, është i sheshëm. Knoçi. Po lezetën e vet. Po. Më sa ti, sa ushimi preferon? Urdhor, do mërit, urdhor. Po më nuk po më merr. Nuk po më merr. Unë më shumë, anoj. Bos shijes time më shumë anoj ka xhamat e detit. Që janë më të shëndetshme edhe ka më shumë vitamina. Kështu që më shumë anoj nga kjo pjesë. Mirë po edhe produktet e tokës si konsumojnë nuk është pare problem. Vetëm se duhet të kemi kujdes të lloj pjekjes. Nuk është e mirë që ta bëjmë pjekjen 100%, apo vëllëdon, vëllëdon. Po, duhet medium. Sepse djegët, fillon djegët mishi, nuk bëhet pjekja perfekte. Për ta bërë një pjekje vëllëdon, do të kalojmë ca procedura më herë. Shemë të kalot në suvet, vakumot kalot në suvet, dhe pastaj të bëhet pjekja. Pjekja që t'i rrugjë të vitaminet dhe mës t'jetë kancerogjene. Mirë, po pjekjen e mishit që e bëjmë ne në shpen, zirjen e mishit, a gabojmë dhe thot me zirje që i bëjmë, sepse me orë të ra, ndë njëre lëmishin që të zirë, dhe më pas e bëjmë edhe pjekjen e ti në furë, apo në... Tek ne zakonisht në për shtëpi tona, në basë anës financiare, përdorët një pjesë e mishit tëllë, që i thimin e këtu. Po, pa e është pjesë që ka indet shumë të forta, sepse vjen prej pjesës këmbës lopës, e kështu që une nuk e preferoj. Mirë po, gjithmonë, në basë tash edhe mundësit financiare si që i posedumi, gjithmonë preferoj me konsumu këtë pjesën e biftekit, pasi që i kemi shumë edhe vjame dhe gjona. Mirë po, kjo procedura e zirjes së tepërt, nuk po them që është procedurë e gabushme, sepse më varet edhe prej llojit të mishit, si vetë ndarja anatomike fiks. Pastaj janë edhe ca çështje të tjera, shembull muskujt, për shembull që dojnë zirjen të vazhdueshme, prapërsisht 4 orë, kështu që ajo mbas 4 orë zirja del perfekte dhe nuk është fare problem. Nuk është problem. Nuk i humb vlera, do thotë ushqimi. Nuk i humb vlera, por gjithmonë duhet ta bëjmë zirjen në temperaturë të ulët. Mesatare, jo shumë shpejt. Jo të shpejt, sepse kjo nuk guxon ti gutët procedura e kësaj. Gjithashtu kjo vlen edhe tek filet uviçit edhe tek pjesët e tjera. Dhe një fakt tjetër që ne duhet ta përdorim në kuzhinë është që kripën gjithmonë do e hudhim tek filet uviçit në fund, pasi që të mbaron pjekja. Për arsye se duhet që po, po tek gjonat e tokës preferohet kështu për arsye se kripa ka minerale shumë dhe e forcon mishin. Gjithmonë preferohet që të hullët mbi pjatë. Përkatësisht, ndrysh është piperi që mund të përdorësh edhe me ardhë, së është fare problem. E disa mësime i marim? Po, ta. Disa që si kena ditë. Në është të sanjisti. Po, që me e po arreqetën, po dhe dukim të blerat e atyre produkteve që i përdorim çdo ditë në shpe dhe shpesher i përdorim gabem, duke mos e ditë, që me ditë se shka po përdorim. Sa jo? Tash me gjithë shka është të thjeshtë, mund futim në Google dhe të marim informacione të nevojshme, mirë po e mira të mirës është. Jo, gjithë herë, gjitha informacionët janë caka që i marim aty. Ki drejt, por duhet të hulumtojmë shumë. Dhe e mira e kësaj është që, shembull, në Kosovë të bëjmë organizime të tilla emisione gastronomike, që të vinë shefa të ndryshëm të kuzhinës, nutricionist, teknolog të ndryshëm të ushqimit dhe të bëjmë prezantimet e produkteve, çka ne duhet të konsumojmë, edhe mbas tinëve. Sepse ndoshta për nonat tona apo motrat tona, më e lëvërdëshme do të kishte qenë po ta shikonte nistenishin duke e bërë prezantimin një shef ekzekutiv apo një teknolog për llojet e ushqimit dhe ti marr do të thotë mendimet perfekte, mirë profesionale dhe ta veproj atë produkt në shtëpi ta bëj. Se sa të shikojmë seriale e gjana kështu, bloqë ka që ajen. Një mësim shtesë, për dëshmëri, po, që na duhet, normal. Ta shte bëjmë shuarjen me verë, gjatë që mund të përdorim për arsye se kjo e liron gjithin alkoholin. Nuk është fare problem. Më fetarë dhe të preferu. Po. Dhe të në fund bëhet shurja me verë. Në fund gjithmonë bëhet shurja me verë, kullët dhe gjalpi. Në sasi të konsideruashme. Një sot e ka cekë këllim, sepse do të hullet kjo në fund. Po. Vera duk jetë e barë, pa tjetër? Po, për shuar janë mund tjetë e barë, po ne mund të bëjmë edhe me të kuqe. Shembol, kjo është vere kuqe, që do e shëqërojmë pjatën. Dhe kjo është mënyra me profesionalit që ne mund të bëjmë, për arsye që lëngjët që ka filet e vicit mos të dalin jashtë. Të mbesin brenda dhe gjatë prerje së filetët së vicit t'i kemi aty dhe t'i degustojmë të gjitha. Dhe të gjallë të bërë një parloj ngrirje, nuk e lehen që tu tjetë... Pa tjetër.
ka sasi të madhe të yndyrës, kështu që nuk është fare problem dhe nuk çon pish. Atëherë këto jemi pothuajse gati. Gjithmonë kur ne fletën e viçit apo gjonat e tokës apo detit që i skuqim, preferohet që gjithmonë t'i kalojmë në farcolet. Për arsye që të thithin në maksimum yndyrën që ajo e posedon. Pastaj te emantukimi i pjatës në varet krejt prej personit që si dëshiron ai ta bëj prezantimin. Dhe në fund e kemi verën e kuqe, çka bën kjo? Të cilën ne e kemi karamelizuar në mjalt dhe në kanell. Kjo jep shije perfekte produktit. Do të thotë quhet fileto viçi Rossini. Një muaj të mbanë të në këta emra. Ti shkruj gjithë, së është problem. Më shkut janë një në janë gjithë djallit të ama, që i kësë? Nesë, mas nesë. Bukur po duke të shumë. Shkëm pak me fara pishe për arsye. Kjo është një vesë perfekte konfil, të cilën gatimi saj nga ka morë ko ofër 4 ditë. Do të kjo bëtë marinimi saj në sheqer dhe kryp, që ndronë në frigorifer 4 ditë dhe pas taj fillon në pjekje. Kjo i shkon gjithë, do të ushqimeve të tokës sipër. Vezë dhe? Vezë konfil, quhet, konfit. Kujna është kjo vezë? Kjo vezë është... Kjo bukë, kjo shka bukë, e pulës, zakonisht. E pulës? Atere dhe pak vaj tartufi sipër. Dhe pjata është gati. Këta vesh me pa, gjuna me ongrë. Jo, këta vesh me lënë të dhe për zbukorense, ja. Me lënë vitrinë. Pa. Që e mirësat qmimin? A fanë dire shumë. E kjo është shkjo. Sa bazë i djeka, ja, bune sot. A pra bëni fotografi që të vratë? Fanë dire shumë. Tu e dërzu qmimi, që? Po, se kjo është dishka... Që e qmimi, Oskar. Fanë dire shumë. Fanë dire shumë. Fanë dire shumë. Ne e kena zgjatë pak, po besoj që është të përshme. Pa të marë syj për zgjatjet disa minutave. Mirsad, falemderit shumë, pun të mbarë. Falemderit e Mirsad, falemderit e për këtër shimë, nuk di kush ka fjohon kërë ma përpora. Ma mirë merë me veti kretë, thuj s'ka. Para në ndoj si të nalën kamerat, aksion! Veç abazi e s'du me degustua si gjosët. Jo, abazi në ka rëmë, bëndë të dire e shesin krakale, që në bu në mranë këtë qemi.